flasim për raportet mes të Kosovës dhe partnerëve tar, me theks të veçantë raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mendoj që ky raport është tejmas i lënduar për shkak të një politike kokëforte të qeverisë, për shkak të vendimeve që qeveria i ka marrë edhe pse në aspektin legal kanë qenë vendime të leqme, mirë po mënyra se si është bërë implementimi i tyre apo tentativa që të implementohen ato, ka qenë në kundërshtim të plot me kërkesat e partnerëve tanë. Deklarata e fundit që dha zoti O'Brien dje, është një deklaratë shokuese. Këni pa dje edhe deklaratën e cila ka qenë të shësuese, se ne nuk do të kemi bashkëpunim me këtë qeverisje, nëse vazhdon të më thonë me marrë vendime atë hoke, pa u bashkën e du me alatët ta ndërkëmtarë. Ne po presim sot edhe deklaratat e Blinken, i cili do të vijë në Shqipëri, dhe të shohim se çfarë po thotë edhe ai. Është një raport që e kemi një raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që është një raport që kritikohet Kosova. Ne them po kritikohet Kosova për veprimet e veta të pakoordinuara, ndërsa po e lartëson. Gjitha këto veprime të pakoordinuara Kosovën e qesin në disa avantazh, sepse na papërkrahen e faktorin ndërkombëtar, papërkrahen Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendeve të bes rruga evropiane me të cilën Kosova ja ka vendosë si kosh që do të vazhdojmë, do të jetë stopuar dhe ndoshta do të jemi një vend i izoluar. Mesazhet